Shqipëria përforcon kërkesën për nisjen e hetimeve ndaj prokurores së gjykatës së Hagës Carla Del Ponte, pasi ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradina i hetuar mbi akuzat e ngritura nga Del Ponte për krime lufte dhe kundër njerëzimit u shpalli pafajshëm. Pas kryeministrit Berisha, edhe presidenti i Republikës së Shqipërisë Bojan Nishani kërkon që institucionet përkatëse ndërkombëtare të kryejnë një hetim të pavarur ndaj ish prokurores së gjykatës ndërkombëtare të Hagës, Carla Del Ponte, në lidhje me pretendimet e ngritura për rolin e saj në hetimin ndaj zotit Ramush Haradinaj dhe bashkëpunëtorëve të tij. Me anë të një komunikate në faqen zyrtare të presidencës, Nishani përshëndet vendimin objektiv të gjykatës ndërkombëtare për shpalljen të pafajshëm të ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe dy ish-anëtarëve të tjerë të UÇK-s. Presidenti Nishani nënvizon në deklaratë se në kohën kur gjithçka është sqaruar, institucionet ndërkombëtare të kryejnë një hetim të pavarur ndaj ish-prokurores Carla Del Ponte. Kjo, sipas Nishanit, i shërben drejtësisë ndërkombëtare në përgjithësi dhe besueshmërisë së gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Ndërkohë, kryeministri Berisha edhe gjatë mbledhjes së grupit të Partisë Demokratike i kujtoi ish-prokurores deklaratat e kolegëve të saj, të cilët e këshilluan që hetimi ndaj ish-kryeministrit Ramush Haradinaj dhe bashkëpunëtorëve të tij është hartuar pa bazë të mjaftueshme provash. Unë i bëj thirrje zotit Del Ponte, në interesin më të mirë të reputacionit të institucionit të akuzës gjykatës ndërkombëtare. Gjykati ka bërë punë të shkëlqyer, në interesin më të mirë dhe të saj, të pranoj dhe vetë hetimin e pavarur. Sepse këto deklarata të kolegëve të saj më të afërt përbëjnë një akuzë shumë të rëndë, jo vetëm rrafshin personal për zonjën Del Ponte, por për mënyrën se si ajo drejtoi dhe menaxhoi një proces shumë të rëndësishëm për pajtimin, paqen, transicionin nga rrafshin moral. Duket se ajo ka vepruar mbi konceptin se në Ballkan nuk ka agresor dhe viktima, por të gjithë janë edhe agresor dhe viktima. Kjo kërkesë vjen pasi gjykata ndërkombëtare e Hagës shpalli për të dytën herë të pafajshëm ish-kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj, i cili u gjykua pas akuzave të prokurores Carla Del Ponte për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Zoti Haradinaj u lirua nga këto akuzat e njëjtën e shkuar pas një periudhe 2 vjeçare gjykimi në gjykatën ndërkombëtare të Hagës.